Adil Doce. I regjizori të shuar të filmin dokumentar shqiptar, Kujtim Gjonak. Të dua të përcjell të një jush në dëruar publik, një falenderim për qendrën kombëtare të kinematografisë që mundësoi financimin e realizimit të këtij filmi, stafin e tij të nderuar, i cili mbështet inicion nxit mendimin për memorizimin e figurave kombëtare. Në emër të stafit realizues të filmit, falenderoj Bashkinë e Tiranës, kryetarin e saj zotin Luizin Basha, në kujdesin e të cilit finalizohet projeksioni i kësaj premiere sot. Gjithashtu duhet të falenderoj Arkivin Qendror Shtetëror të Filmit për mundësinë që na krijoi në planet e rralla të emblemës së futbollit shqiptar Panajot Pan. Në të gjithë botën ka dashamirës të kinemas, që e duan dhe e respektojnë atë. Ndaj një falënderim duhet të jap për zonin Tahir Muhedini, i cili ka qëndruar afër dhe ka kontribuar në realizimin e këtij filmi. Gjithashtu, falenderoj familjen e nderuar Pano, djalin e mjeshtrit të futbollit shqiptar Lidi Pano, i cili vuri në dispozicion arkivin personal dhe ato familjar për realizimin e këtij filmi. Kjo sallë ndryshon sot me një publik të nderuar kështu si ju. Më kujton një thënie të regjisorit të madh amerikan Francis Coppola, i cili thotë,
mos u shqetson. Që kinemaja tani nuk është ajo e parë. Kinemaja është si seksi. Ajo duket si kuritë, por është gjithmonë aty. Këtë e vërtetove prania juaj sonde, dëshira e madhe jeni nga të këtë ditë dokumentar shqiptar. Stoj në skenë, realizojnë e filmin Kujtim Gjonaj. Skenaristin e njohur Agim Doçi. Shkrimtarin Enver Kushi. Drejtorin e fotografisë filmit Ibrahim Kasapi. Të ndërruar Sonja Zotrin, jam menduar gjatë për të hedhur dhe letë për fjallën dhe rëmësimit e mija modeste në këtë ceremoni të premierës e filmit dokumentar Magjia e Parë. Kjo sepse emri i madh dhe deri në skaj dhe legendës dhe mitit që quhet Panoja e Parë, vjen përmjet imazheve të një arti magjik siç është filmi. Nga ana tjetër, Magjia e Parë është prodhimi më i ri i një prej mjeshtrave të filmit dokumentar me emrin Kujtim Gjonaj. Filmi ka ulën edhe krijuesit Agim Doçi, një prej të rrallëve të ditëve tona që pathosin dhe fjalën si emocion e ka sa të brendshme, por më shumë të dukshme dhe të pekshme. Magjia e Parë na sjell me kamerën e tij një emër i njohur, siç është operatori Ibrahim Kasapi. Nuk mund të bëhet më dur montazhi film të një djali të talentuar, fjalë pak modest, Lurzim Sula, apo producent Tim Skënder Jaqe, një nga njerëzit që do shumë filmin dhe kinema. Mjeshtri i filmit dokumentar, Gjonaj, nuk e ka patur të lehtë të ribëj dhe risjell në këtë film jetën e njeriu dhe futbollisti magjik, siç është Panoja e Parë. Regjizori Kujtim Gjonaj ndodhi përpara një njeriu me emrin Pasha. Shqiptarët, kudo që kanë jetuar dhe punuar, e kanë parë me adhurim të veçantë dhe kanë vlerësuar si askënd tjetër Panon e madh. Sepse njeriu dhe futbollisti Pano u bën pjesë e krenarisë, dhe pse jo, edhe e ndërgjegjes së tyre kombëtare. Lumë ata që arrin këtë dhe në një epokë të caktuar kthehen në idhuj. Jo idhuj pa krena, por idhuj të vërtetë. Sepse pa falenderuar ata njerëz se cilët na ndihmojnë për të bërë një film dokumentar, ne do të ishim përkushtuar. Së pari do të falenderoj të gjithë miqtë e kolegë nga poeti Agim Doçi që zgjodhi mua si regjisor dhe me radhë të gjithë kolegët e mi, të cilët më kryen mundësinë për të bërë një film, të cilin do ta shikoni dhe do ta personi vetë. Së dyti, në kuadrin e 100 vjetorit të pavarësisë së Republikës së Shqipërisë, do të falenderoj qendrën kombëtare të filmit, Bashkinë e Tiranës dhe të gjithë ata njerëz që na ndihmuan që ne në prakë kësa e fesët të madhe të sjedhëm një film, do toja modest, po themu, për një figur të madhe të futbolit qitarë. Edhe njerë, faimderit gjithë dhe ju dhe gjithë në sa, dhe që tim të kamë shumë. Dashën ledhjo. Të ndërruar yje të sportit, të artit, dhe të kulturës, të ndërruar përfaqësues lart të Ministrisë Kulturës, Rinisë dhe Sportit, sa do të isha dëshirë të ju thërrisja të gjithë me emër. I ndërruar president i PDU-s, i ndërruar president i sportit, i ndërruar maestra Cico, e jetë dhe shqipje. Përveç falënderime që janë të tjerë, unë kam ajtur vetëm një herë një jetën time në stadium, kur Shulcin, Schnellingerin, Olleratin, Beckenbauerin, Müllerin, me djemët e shkëqyë të ekipit kontat, panën si shtrojnë tiransit i zgërlimi. Ju falenderit të gjithë, ju kemi miqë, ju duham shumë, por magjia, Panajot Panë, është simboli
i adhëtaris shqiptare, se desh e peshuar me të nderuarin Mixho Papadopulli që e pash diku për tretin e din sal, edhe i Durdur Kiti, për ty. Dhe i tha, nuk mjafton me gjithja dhe parja e Stamollës, me ble për në jotën se është. Për në me ju duhe ju falneruar dhe njerë për prezencën të tojnë sartë, ju rojë dhe gjindëri, shikimë të fëndëshim të dokumentarit Magia Papa. Un minut për parazonu që së mështë të partizamit dhe pano që nëmë përsëri, duke i ngritë rezultatin në 2-0. Qështë fëmija ju deshte shumë si që më deshë nëna më jep të kraj veç dashuria dhe bardhe bluja çdo qas tirana sa shpejt qojnë vijë si pa kuptue shukët më thijë disa nuk janë, ekipin ton, kemi nderuar në kuqezi, djemë të partizan. Gjithmonë pran jush do gjëndemun, sot të gjithë njerëzit fort mire din, fushën e blerë, e dishte shumë, po mbi të gjitha, veç Shqipërin. Toka ka djelin, a njët kanë qelin, zëmra juve, veç dashurin. Sa me ndër fusha, lulle do qelin, kujtoni jotin, dhe shpirtin tim. Ndjehem shumë mirë tek zoti ma, ndonë se jam lagë, mbytur në ma, një përqafim e bëra zak, vrapoj drejt jush, si kohë më par. Kjo mbje një shenjë, në jetë jetë, nga çdo njeri, jep e me bri, se dashuria lind në me
bez njerëzve, ndaj është bekuar nga Perëndi. Toka ka djelin, ëngjëjt kan qelin, zëmra e juaj veç dashurin. Sa herë ndër fusha lule do qelin, kujtoni jotin me shpirtin tim. O patët më, ju të mos qani, një buqet lule për mua qoni. Një minut heshtje për mua mbani, unë do t'ju ndjej, mos më harroni.